Kjo nën u hutua kur fotoja e saj u bë virale. Më pas, ajo pa lajmin. Teksa lëviste në përnjoftimet e saj për të kuptuar pse telefoni saj nuk pushonte së zhurmuari, ajo habit kur pa 10 fytyra të zemëruara dhe reagime ndaj postimit të saj. Duke parë sërish foton, ajo nuk mund ta kuptonte pse kishte tërhequr kaq shumë vëmendje. Më pas, ajo mori një mesazh privat, por nuk e kishte iden se jeta e saj do të ndryshonte përgjithmonë. Mesazhi ishte: "Shiko lajmet." Kudo që shkonte, 60 vjeçara Joyce Reinhardt mbante aparatin e saj me vete. Por ndërsa ajo u rrit, Nikon i besueshëm i saj u bë më i rënd për ta marrë me vete. Kështu kur vajza e saj i bleu një iPhone të ri me një kamerë më të mirë të integruar, ajo ishte në ekstaz. Ndërsa shumë njerëz e shijonin fotografinë si hobi, Joyce kishte zhvilluar një vesë të pasakont gjatë viteve të saj të arta. Vajza e Joyce, Linda, kishte shprehur shqetësimin e saj për temën e preferuar të nënës. Ato kishin argumente të panumërta për këtë gjatë viteve. E shini, Joyce nuk kishte asnjë interes të fotografonte peisazhe apo lule të bukura. Për aq kohë sa mund të mbante mend, Linda dridhe sa herë që nëna e saj nxirrte kamerën në publik. "Të paktën mund të jesh më e matur tani," tha ajo me një pshërtim. Obsesioni i Joyce ishte bërë diçka si një shaka e brendshme në familje. Muret e shtëpisë së saj ishin të mbushura me foto familjare, por ato nuk ishin të familjes së saj. Megjithatë, Linda nuk ishte xheloze. Përkundrazi, ajo ishte shqetësuar se nëna e saj një ditë do të kalonte kufirin me zakonin e saj ndërhyrës dhe të turpshëm që të fotografonte të tjerët. Ajo nuk e dinte që ajo ditë ishte afër. Gjithashtu, nëse nuk e keni bërë tashmë këtë, ju lutemi abonohuni në kanalin tonë dhe klikoni zilen e njoftimit. Tani të kthehemi te historia. Në atë ditë fatale të qershorit, Linda la djalin e saj Blake në shtëpinë e gjyshes së tij. Joyce mori nipin e saj 8-vjeçar për në kursin e tij të tenisit dhe më pas ndyshja u ndal në një kafe për një kënaqësi të vogël. Por kur ata kishin mbaruar akulloret e tyre dhe po largoheshin, Joyce vuri re mundësinë e saj. Nxorri telefonin dhe thjesht nuk mund të rezistonte. Por së shpejti do të pendohej. Ajo ju afro familjes me 4 antarë që ishin ullur në heshtje në një stol jashtë kafes. Ajo supozoi se ata ishin nëna, babaj dhe 2 fëmijët e tyre. Edhe pse nuk ishte asgjë të habitshme për të panjohurit në atë kohë, ajo nxori shpejt telefonin e saj dhe shkrepi një foto të familjes së befasuar. "Diçka më nxiti," tha ajo më vonë pasi kishte dëgjuar lajmin. Pasi Joyce shkrepi foton, ajo ja kaloi telefonin njërit prej fëmijëve. Bëra foton dhe më pas ja dhash telefonin vajzës së vogël dhe i thash të shkonte përpara dhe t'i dërgonte një mesazh të fotografisë në celularin e tyre, shpjegoi ajo. Joyce kishte menduar se do të ishte një gest i bukur dhe se familja do ta vlerësonte shkrepjen e pakërkuar të momentit të tyre privat. Pastaj, ajo i la të ulur atje dhe vazhdoi rrugën e saj, pa e kuptuar se çfarë kishte kapur në të vërtetë. Joyce e postoi në Facebook foton e familjes që kishte fotografuar në kafene pa menduar shumë pas kësaj. Ishte pikërisht kjo për çka i fliste vajza e saj. Si pasaj, nuk ishte pranueshme ajo që Joyce bënte, fotografonte njerëz të rëndom të paleje, dhe në këtë rast i postonte në rrjetet sociale. Megjithatë, si çdoli, zakoni çuditshëm i Joyce-it për të bërë foto të pakërkuara të huajve do të kishte një rezultat befasues për të gjithë të përfshirët. Në të vërtetë, kishte shumë më tepër në atë fotografi në dukje të pafajshme se sa të shinte syri. Duke qenë re në Facebook, Joyce nuk mund ta kuptonte pse telefoni i saj kishte cingëruar gjatë gjithë mëngjesit. Por kur ajo përshkroi të gjitha njoftimet e saj, ajo u trondit kur pa se njerëzit po reagonin ndaj asaj fotoje të veçantë që ajo kishte ngarkuar vetëm disa ditë më parë. Postimi ishte plot me reagime me zemër të thyera dhe me shumë se disa fytyra të zemëruara. Më pas ajo mori një mesazh me tekst nga një numër që nuk e njinte. Mesazhi lexonte thjesht: "Shiko lajmet." Ajo shkoi te televizori i saj dhe ndezi, duke mos ditur se ajo që do të shinte do t'i ndryshonte jetën. Në të gjitha lajmet ishte fotoja që ajo kishte bërë me familjen e ulur jashtë kafenes. Pikërisht në atë moment ajo mori një mesazh tjetër. Ata kishin disa lajme të tmerrshme që donin t'i ndanin me një të panjohur që ishte ndjerë detyruar të bënte foton e tyre atë ditë. Joyce ndau historinë e saj në Facebook. "Kam një histori të pabesueshme për të ndarë. Një histori që ende më shkakton të dridhura dhe më sjell lot.
E bëra këtë foto më poshtë dhe më pas ja dhash telefonin vajzës së vogël, t'i thash të shkonte përpara dhe t'ua tregonte në celularin e tyre. U nisa për të marrë blek në shtëpi dhe për t'i shpjeguar se e kam bërë këtë më parë, ku shoh momentet e lezetshme familjare të të huajve që ata t'i kenë kujtim. Por prisni derisa të dëgjoni pjesën tjetër të historisë. Pa pritmas, pas një kohë më vjen një mesazh në celularin tim nga një numër i panjohur. E dashur zonë, shkruaj në mesazh. Ju bët foton tonë në kafenerë Rita më 8 qershor. Fakti që ajo kishte ndodhur të ishte në vendin e duhur, në kohën e duhur, absolutisht e shqetësonte. Gruaja ime ka ndërruar jetë dje, vazhdonte mesazhi, dhe kjo është fotografia e fundit që kemi së bashku si familje. Ju lutemi pranoni mirënjohjen time më të thellë për mirësinë tuaj. Kjo do të thotë bota për mua. Faleminderit nga thellësia e zemrës. Pas disa mesazheve, Joyce përfundimisht zbuloi se çfarë kishte ndodhur. Ajo mësoi se pavarësisht pamjes së fotos, kishte rreth një vit që ajo grua ishte e sëmurë. Nëna në vështirësi ishte përpjekur të ishte e fortë për familjen e saj. Atë ditë ata kishin dalë të gjithë së bashku për një akullore. Askush nuk e dinte se dalja do të ishte e fundit e familjes. Memoriali u transmetua shkurtimisht në lajmet lokale dhe familja kishte vendosur të përdorte fotografinë e Joyce. Në shtator të vitit 2015, një burr i quajtur Alan Wright vizitoi një kështjell në Kent me gruan e tij. Ndërsa ata ishin atje, një burr kërkoi t'i bënte fotografi atyre ndërsa po shëtisnin në terrenin e kështjellës. Mirërisht, gruaja e Alan ndroi jetë disa muaj më vonë. Pasi Alan kuptoi se kjo ishte fotografia e fundit e bërë nga gruaja e tij, ai u drejtua një reviste që ta ndihmonte për të gjetur foton. Një tjetër fotografi përfshinte një çift kanadez, John dhe Jackie Neal. Ata ishin në një plazh në Tajland kur tsunami goditi në vitin 2004. Fatkeqësisht ata ishin në mesin e 280.000 viktimave të katastrofës. Megjithatë, kur kamera atyre u gjet, fotografitë që përmbante u dhanë shumë rehati djemve të mbjetuar. Patrick Neal, djali John dhe Jack, i tha Seattle Times në vitin 2005. Kjo është më shumë se sa mund të kishim kërkuar ndonjëherë. Është si të jemi atje me prindërit tanë dhe të shohim atë që ata po shihnin në ato momente të fundit. Shumë njerëz ende nuk kanë përgjigje. Na ka hequr kaq shumë stres nga unë dhe vëllezërit e mi. Është e vështirë të mos dinim asgjë, dhe tani e dim ku ishin dhe se ishin të lumtur përpara ngjarjes së tmerrshme. Ndoshta në kohën që jetojmë, e kemi tepruar me fotografi dhe rrjetet sociale, por ndonjëherë kujtimet, nostalgjia dhe bukuria që sjellin fotografitë nuk përshkruhen dot me fjalë. Posaçërisht kur kujtojmë njerëz që nuk janë më në mesin ton, si në këtë rast, besi i gruas dhe të gjithë atyre që duan fotografinë, u shpërblye për një familje. Nëse ju pëlqeu videoja, ju lutemi të bëni like videon, subscribe kanalin dhe të klikoni zilen për më tepër video të tjera.